Dienet Dienet janë hidrokarbure të pangopura të cilat në molekullin e tyre përmbajnë dy lidhje dy fishe. Këto kanë dy atome hidrogeni më pak se sa alkenet për katëse, për nga vetit e tyre fizike këto janë të njashme me alkenet. Emërtimi i tyre bët duke u ashtuar pas shtesën DN. Lidhjet dy fishe në Diene mund të jenë në pozita të ndryshme të vargut karbonik. Në basë të strukturës të tyre, Dienet klasifikohen në tri grupe në djene të kumuluara, djene të konjuguara dhe djene të izoluara. Djene e kumuluara përmbajnë dy lidhje dy fishe karbon-karbon të një pas njëshme, kurse djene e konjuguara lidhjet të fishe ndahen me një lidhje një fishe, nërsa të djene të izoluara lidhjet të fishe ndahen me dy e më tepër lidhje një fishe. Pra, në vazhdim po përmenim disa djenet të kumulluara. Pra, pandjeni, një dë, butadjeni, një dë, pentadjeni, një dë. Pra, të të gjitha këto lidhja dë fyshështë e një pas një shme. Dhe djene të djenet e konjuguara, lidhja dë fyshë ndanë me një lidhje në fyshën e mes, si që është përshemë butadjeni, një tre, pentadjeni, një tre, heksadjeni, një tre. Dhe të djenet e izoluara, Lidhjet e dy fishe ndahen me dy e më tepër lidhje një fishe, siç është rasti për shemb pentadienë 1-4, heksadienë 1-5, heptadienë 1-6 e tjera. Për nga vetit kimike, djenet janë të ngjashme me alkenet. Mirpo djenet e konjuguara tregojnë disa veti specifike. Për shembull, gjatë adicionimit të bromit në butadienë 1-3, pritet që si produkt të përfitojë dibrom 3-4 buteni 1 është konstatuar se gjatë këtij reaksioni përveç këtij produkti përfitohet edhe dibrom 1.4 buteni 2. Ky adicionim quhet adicionim 1.4 i butadienit dhe është karakteristik për dienet e konjuguara. Pra, gjatë adicionimit të bromit në butadien 1.3 përfitohen dy produkte, dibrom 3.4 buteni 1 dhe dibrom 1.4 buteni 2. Më vonë është konstatuar se përfitimi i dibrom 1.4 butenit 2 rezulton nga struktura e butadienit 1.3. Butadieni 1.3 përmban 4 atome të karbonit me hibridizim SP2 të cilët formojnë lidhjet sigma. Se cili atomi karbonit posedon nga një orbitale PZ të pahibridizuar me nga një elektronë këto elektrone formojnë lidhjet pi. Mirë po, këto elektrone janë të delokalizuara për gjatë gjithë vargut karbonik. Kjo është ndikon që lidhjet karbon 1 dhe karbon 2, karbon 3 dhe karbon 4 të mos jenë plëtsisht dy fishe. Ato kanë gjatësi për 135 pikometra, gjithashtu edhe lidhja karbon 2, karbon 3 e cila është një fishe ka karakter të lidhjes dy fishe ajo është diqë më e gjatë dhe gjatësia e saj është 146 pikometra. Këtu është paracitur struktura e butadienit me orbitalet PZ të cilat nuk përfshije në hibridizim dhe që kanë elektronet të lira dhe që formojnë lidhjet pi. Struktur të njashme me butadienin një tre kanë të gjitha djenet e konjuguara. Si rezultati kësaj, ato të regojnë disa veti karakteristike që i dalojnë nga djenet tjera. Djenet, si kurse edhe alkenet, kanë rëndësi të madhe, sidomos do mos në industrin e përfitimit të masave plastike, për të cilët do të bëhet fjalë më vonë gjatë mësimeve në vazhdim. Prej djeneve më i rëndësishëm është izopreni, ose me tëllë dy buta djeni një që e përmendëm në njërën nga mësimet e kaluara, nga i cili përfitohet kauquku natyror, dhe kauquku sintetik ose poliizopreni.